Mi mjes dule. O, mi mjes keqen dule. Ma bëj kafe? Kafe? Po si në vend. Po një gjohë, e du pa hile, jo për një gjohë, po për kuriozitet. Si më janë, pa hile do? Pa hile. Të për dule në vendu, pa hile. Ma e gjezëm dhe dy, ta shofish vetë me sy tuj. Kafja. Sheqeri. Regu, bjerë më këtu gjezëmën. Shive. Pahire do ti? Po. Ku ta fusë ujin të shihun. Një nga aktorët më të njohur dhe më të dashur të humorit ka ndëruar jetë sot. Aktori Durrësak, artist i merituar, Fadil Hasa është ndarë nga jeta në moshën 78 vjeçare, duke lënë pas një trashëgimi të paharruar të personazheve të tij, të interpretuara në skenë, por edhe në kinematografi. I lindur në vitin 1940, Fadil Hasa, i cili ka luajtur me qindra role, ka lënë gjurmën e tij të paharruar në kujtesën e çdo njeriu që ka qeshur sadopak me virtuozitetin e tij në skenë. Ati është akorduar titulli i lartë, artisti merituar, ndërkohë që 4 herë është ndëruar edhe me çmimin artisti më i mirë i vitit. Karriera e tij e gjatë, derisa doli në pension, u zhvillua në Durrës, pranë estradës profesioniste, por Fadil Hasa ishte, si të thuash, miki çdo familje kudo në Shqipëri, pasi ai me humorin e tij ka bërë të mundur largimin sadopak të dhimbjeve dhe halleve të jetës së përditshme. Ai ka luajtur role të ndryshme në komedi, skeqe, parodi e pantonima, dialogje e në format të tjera të humorit. Për publikun do të mbeten të paharruara role si Lushi tek pjesa, Sheqer Sheqer, Rema tek Orti i Këshillit, Hamdia tek Mysafiri i Paftuar e të tjerë. Kamarier. Urdhoni? Desha një kafe sadë pa sheqer. Sade, sade? Pa. Pa sheqer fare? Më regu. Falim djeli. O, o ka me jetë? Përdojni? Më fali, po kjo qenë ka vetëm ujë. Ta manë pra? Sheqeri në hoqe dhe. Kafe në hekim ne, më regu një bashkë. Fadili, si që e thërisnin të gjithë, është një nga shtyllat e humorit dhe komedisë shqiptare. Mes lotësh, kolegët dhe bashkëkohësit e tij në estradën e Durrësit kujtojnë momentet e fundit me të papërsëritshmin Fadil Hasa. Besoj se edhe bëjmë gazetarë, të bëjmë që bëjmë, aktorë, i përmasën më shumë. Pasa si njëjë, sa njëfën, sa njëfën, një, dhe gjithë dhe njëfën, më në karitë, zemër gjamë. Thunë për fatë, Fadinja kam pasë edhe shoklase në gjimnas, e pas taj gjithë jetën kam përnu në skenë me Fadilin. Si që tha dhe Landi, sot qyteti edhe në kolektivi humëm një nga artistat shumë të mirë, po gjithë Shqipëria ka humë një artist shumë të mirë. Mi gjithate, unë thëmë, sot do themi që Fadili u nda nga jeta, po Fadili nuk është nda. Fadili jeton e do jetoj në përmjet figurave artistike që ka realizu në skenë, qoftë në skenën e humorit e stradës tonë, qoftë edhe në atë film që ka bo me Maucedunin, që është një figurë shumë e realizume. Qoftë për ato batutat që Fadili shonë të herë pasere dhe duke pirë kafe në lokal. Për Durrësën dhe për artin shqiptarë është një humi shumë e madhe. Dhe të menosh, do më dhe në gjitha i Fadil, i qeshun, i dashun e gjithë kolegët, vdesin në këtë moshë 78 vjeçare në duke të papritëm. Ne kolegët e ti e përjetojmë. Është një humi e madhe për familjen, për humori shqiptarë dhe për vetë Fadili që shuhet në një moshë, ku familja, kolegët, kanë shumë nevoj për te. A ishe shumë i afrët me ne, në këshildonte, në bënte. Po, këtë unë me duket. E abicme, unë sot mora lajmin, shumë abicme që të ikin këtë moshë. Një nga
idhujt e humorit shqiptar për ta pasur zili kur ditën skenë. Homazhet në nder të aktorit Fadil Hasa pritet të zhvillohen nesër në qytetin e Durrësit në mjediset e Pallatit të Kulturës në orën 10.